Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern në Zvicër dhe japim sem online në Matematikë. E kemi ditën e mërkurë 26 maj 2021 dhe jem të analizat statistikore, paraqitja e të dhënave. A duke analizu ca të dhëna të disa shteteve, e kemi pa disa zhvillime ekonomike në vitet e kaluara, ca shteti janë zhvillu më shpejt, ca më pak shpejt, por e kemi pa se, dhe thëtë, e kemi marë pastaj një shtet, dhe e kemi thonë, a shtet, është një person, dhe e kemi pa këto zhvillimin të pagave për vitit 2010 deri ke vitit 2020, për 10 vite, kësur, dhe e kemi pyet vetën, por a ekziston ndonjë, a mund të me i ratë trup në ndonjë mënyrë apo jo, që pse me prit 10 vjetë kër mund të arrim atje për 18 muaj, ore, a ekziston një mundësi, për para 20 vjetë, një gjenerat ma herët, gjerat të tila kanë qenë pak a shumë të pamundur, por tani me internetin e gjitha këtu, dhe tëtë, kanë ndryshu hesapet, kanë ndryshu gjerat, kanë ndryshu shumë. Dhe sot, mëson një aftësi dhe aty për aty futësh në treg të punës me një pag, të thot, shumë më lartë se sa paga lokale. Kjo është, të thot, dhe në lindi, duke analizu, më shumë, në lindi ideja e tapit. Do thot, një projekt, imaginar, do thot, imagine, një projekt i imaginum tani, tapi, tregu i aftësimi profesional. Dhe kjo trega, është ende në fillema, nuk i dihet, ndoshta do del në një ide e mirë nga kjo një biznes, shumë i mirë, ndoshta thjeshta nuk del asgjë nga kjo, por në rëndësi është me kuptu se si dalim nga në këshilla ime, nëse do të bësh biznesmen, i merë ca statistika, i shikon ato, i analizon ato, përvo me i vizualizu. A kështu ashtu të duhet kjo, me punu me statistika, po dhe në të njëjtën kohë, a ka mundësi se të linë një ide të biznesi. Unë për shembull nuk, dikush e ka tjetër, komplet tjetër background, do thot background një, një fond, që ka tjetër. A dikush e ka, si shambull, që avë di unë, është nga mjekësia, apo nga financat, nga arti, si shambull, që ka di unë, nga tjetër drejtim, ndo një inxenjere. Dhe, kur i shek të statistika, shek komplet diqka tjetër, si sa unë. E kuptohet, do të thotë, kem varë të dhe pak të cilën përvojtë, e libra, ke lexu, me qëfar njerës, do të thotë, të gjitha ato që bëjnë atë që je ti. Dhe për ata, është mirë, une, thjesht, të prezentojmë njërën si shikojmë analizat statistikore, paraqitja të dhënave, pas taj, ti ke mundësin, do të thotë, vetë, të futësht të statistikave, shikona si është ekonomia, përbet nga këto, ishe vlerat, ishe pak, ato, këto, në ishe ca gjera dhe mund të lindo një ide interesant. E bro, tani, dojmë me kryu ca rukëtime, dhe thëta, po dojmë ndërtu tapin, tap, me time to market me të shkurta, jo 18 muaj, nuk dojmë, presim arren 18 muaj, 18 muaj është shumë gjata, po saj, me saj këmë kalkuluar. Me 24 muaj, dhe thëtë për 24 muaj, mas 24 muaj, nga një pag prej, 600 do del në 1200, dhe për këtë arsye, do fitosha shumë shumë se sa më herët. Fal aftësimi profesional, e pam, është, më tregu për gjuhë, të mësosh gjuhën gjermane, tani, si shembull.
nëse nuk ke aftësinë profesionale, mësosh gjuhën gjermane, do futesh në tregun gjermanofones. Por ne po na intereson ky tregu PG. Alo, shumë të madhe, që të kuptojnë e kjo është shumë rëndësishme kjo farë PG-hi. Dhe pyetja është, si të futëm në këtë tregun programus gjermanofolës, sepse si jelë shumë para, shumë potencial ka brandë ti. Po pyetja është si futëm aty brandë, ore. Kjo është pyetja. E bro, a ka këtu vetëm, tani, Po si t'ja bëjmë, unë e kom studiu që ka di, unë kom studiu kontabilitetin që sa vite, që ka me bëjt tani, që ka t'bëjt tani. E jë mësu kontabilitetin, e fletë vetëm gjuën, do të di banorë si shambli Kosovës, e fletë vetëm gjuën aty, nuk e fletë gjuën Gjermane. Dhe ja ku është potencialit tani, nëse e kontabilist, e ke dikun pagën, po thojmë, ja këtu 300. Po e mësove gjuën Gjermane, si shambli, no? Ngriti paga në, që adi, 600, 900, dhe thot, sot je këtu, gjuhën Gjermane mësoj me për 700 orë, për 1000 orë, po thoi, për 1000 orë, 1000 orë janë një vit intenziv, dhe të 4 orë në ditë, 250 ditë, 4 orë. A kjo është, nuk është diçka e pa... A mund të arritë, po qysh jo. Unë me 16 vjetë kam shku në mëngjes në gjimnaz, kam në ora 6, jam që kam bo gjysore sport, e kam prej flokrej që mos tupi ko, jam shku në shkollë me autobus, në 8 ka fillu mësimi, në ora 4-5 kam baru mësimi, kam shku direkt në punë, në 5-6, kam punu deri në 5-9, 9-10, e kam pasë autobusin që të këthejmë të shpia, nëra 10 kam qenë të shpia. 16 vjeti kam pasë atër, të thote, mund në shket. Nuk është diçka pa mundur kjo. 3 vite rrava, zi, kjo ka qenë. Planim ditor. Kështu kam funksion. E pra, kjo është diçka, të thote, këtu, në vend që të merë një treg prej 300, për një vit, shkurtojnë pagën në 150, që ka dihën. Nëse kjo është paga e një kontabilisti atje. E banore e Kosovës, banore e Kosovës, pagën 300, refuzon një pjesë, dhe thotë, punon vetëm gjysëm orari, një pjesë, të mungon një pjesë të pagës, ndoshta pyetje, po ti a mundesh me financosh gjysëm ditën në të cilën nuk punoj, për ca kohë, çka di unë. Për 12 muaj, se shem. Sa i bjen? 150 për muaj, 1800, 150 muaj, po, 1800, do thët, i merë 1800. Dhe për ato 1800, asë nuk bjen nivelli i mërqenis, dhe në të njëjtë në kohë mësën gjuhën Gjermane. Kalon një vit, sot është, që kemi sot, viti 2021, kur vjen koha 2022, e fletë gjuhën Gjermane, mirë e fletë, dhe ti pakan prej mujt 7-8-9 hulumton një qik, po a ka ndo një firmë Gjermane cila mirët me software, si shembulë, software kontabiliteti, software kontabiliteti. A dhe hulumton pak aty, me siguri se ka aty firma, zdisa firma, ka firmat mdhaja, firma sa, që kanë më shumë qarkullim se gjithë, dhe thot ato 5 shtetet e cilat e kemë pa. Do shta edhe jo, por më shumë se, dhe thot, më shumë se, se cila prej atyre shteteve, dhe thot e kemë këtu, si shambull, është një firmë, 2, 3, se që e di unë, kanë më shumë qarkullim ajo firmë se sa krejtë, si sa krejt BIP i Kosovës, GDP-a Kosovës, apo GDP-a Shqipëris. Dhe u lumëtona, të janë, keni ndo një vend punë, du të punoj për ju. Dhe të këtu fillon,
Këtu tani ke dy mundësi, ha. Deri këtu ke pas këtë pag, pastaj paga ose të bjen këtu për gjysë, ha, deri këtu. Dhe një pjesë këtu, ha, e huazon, ha, do thotë merr si, ha, kredi. Dhe nga këtu, nga ky moment këtu, ha, fillon të kërkosh punë. Do shta edhe pak më herë, pse? Sepse ha, duhet sa më mirë se koordinohesh me të ardhmen, ha, duhet me fol me të ardhmen tënd, ha, duhet me fol me të vizualizosh ku do shkoj, ha. Dhe, ha, bisedon këtu, pas 6 muaj, e kemi mësuar gjuhën gjermane dhe tani pas 6 muaj, hulumton pak, ha, cilat janë ato, ha, kompanit të cilat si shembull mirë me software kontabiliteti, ha, pas ti e kontabilus, ha, mirësh me kontabilitet. Kontabilisti, kontabilistja. Ha? Dhe këtu e shë, qenë ka kjo firmë. Mirë, shkon aty, gjenë 2, 3, 4 firma, dhe pastaj shikon. Por, cilat vende pune janë vakante, dhe thëta, hap, të hapura. Dhe shë, pas kanë këtë drejtim, dhe shikon, ben një gap analizë, dhe thët një analizë të, ha? Çka duhet të mësoj që të jam në gjendje të punoj për atë firmë, pra, ëh, sepse ke përvojë 2, 3, 5, 10, 20 vjet si kontabiliste apo si kontabilist, por do të fitosh më shumë para, ëh, nuk do të punosh më për 300, do të punosh për 600. Më shumë. Dhe ulumton këtu, dhe ja, pastaj do thotë, e mëson fjalorin në mënyrë specifike apo shikon nëse gjen do një mundësia që të kesh qasin e atë program, se të mësojsh atë programin. Dhe kur vjen këtë muj, i dhejt, a, i mdhejt, dëmdhejt, apliko për këto firma, këto, do thët, i dërgon ca aplikime, a, për ca pozita dhe të dërgon. Une kam su gjuhën Gjermanës, ja autodidakt për një vit, një, a, kjo është e para, prezentohesh aty me CV, a, kurikulum vitae, pyt atje, po si bëhet kjo, s'ka më apliku që ca vite, ma. Ka më harru si bëhen aplikimit, ha. Pa komplekse kjo, ha. Thjesht prezentohesh, ha. Një fotografi, e kjet, e kam su, ha. Dhe thët, kush je, qka ki bërë dhe tani, pas taj këtu jashton, ha. Kam su gjuhën Gjermane për një vit, ha. Një vjet, pas taj të rikon se, e kam përdorë softverin e juaj, e kam mësu softverin, e di si funksionon, dhe pytë, por keni ndonjë punë për mua, a unë punoj për kaqë. Na, e caktoni një pagë, apo informoni sa paguet atje, e shë, a paguet atje në qena. Pastaj, aftësohesh dhe në drejtimin e negociatave. Ja, dhe dina, nëse din të negociosh mirë, kërkon të qenë. Për dhe aji tjetëri, dina tjetë të negociojnë mirë, nuk është se din këta si të negociojnë, edhe këta ta shtypin, ti përvën përpjet me shku, aji përvën të poshë, aji krej normale, është, tre këti, shumë pun normale. Dhe aji dikun fiksohet në ndërmjeta, për dhe ma po fiksohet dikun këtu ka 600-700, ja? Na? Dhe dhe për një vit, na, sot për sot, je kontabiliste me një pag për 300, pas një viti, do jesh, ha, programus gjermanofolës në një farë kuptimi, edhe do fitosh një pag mbi 600, ha, parameno sa ndryshon një jetë, ha. Dhe, do thot, ha, aty, se, tani, ha, ideja është kjo, edhe këtu në këtë shtetë ka kontabilist. A, si shamë në Gjermani, kontabilista. Por, a, kjo ka pagën e mirë, kjo, ka pagën e mirë. Dhe nuk do futet këtu, a, që t'jep, si shamë, shërbime për mes telefonit klientave. Pse se, punën që 10-20 vjetë, a, si kontabilist, ka ca kontakte, dhe shkon të 5 firma, 10 firma, thote, e, unë do të maj ty kontabilitetin, je dakord me këtë, dhe klienta thujnë, po, jo, e, ka punt në regull, nuk do futën në këtë for, a, për ty atje, është interesant, a, dhe pastaj, do thotë, kur fillon këtë punën, a, punon sa më mirë, dhe pas një viti, a, do thotë, këtu pun gritit, a një paga, këtu, ja, këtu, a, po ngritet paga, ja këtu ku po ngritet paga tani.
Kupto? Ja, dhe, dhe thëta, kalun për sëri 12 muaj, ja, viti 2023, ketë se ki marrë këtu hua, ja, këthe e shte këtu, ja, dhe i thu, e, ato pare që me kja e patërë, nuk do të harroj kur, të falem dëroj, ja, din që ka fletat, ja, dhe ja këthen edhe një pjesë më shumë, ja, ja, kjo është falem dërimi, ja, me vejpra, jo me fjallë, ja, falem dërona, ne, edhe ti, ja, ja shifë këtë që ka ndodhë. Ti edhe që po e pagun të gjitha ato që ki marë, edhe që po e pagun për një vit, po edhe që po e ki marë shumë se këtu në nivelin fillestar. E pagun, se shanë, 150, 160, këtë. Për gjithë do muaj. Për gjatë një viti. 600-160. Eshte, sa është? Pasim 440. Je endë 140 këtu në plus në krasim me fillimi këtu, ha? Kupto? Pastaj shkoj kjo viti, dhe ha, në vitin, një vit më vonë, pastaj je këtu në altë. A këtu në të hyra tua. Të ha, sa letë është botë, sa e mirë është kjo botë me internetore. Sa shansët mundë sa në kjo. A, dhe kur je këtu, pastaj e shë vetë si në cilin drejtim po shkon zhvillimi, në cilin, dhe e kupton ndoshta se, ndoshta ja vlen të mësoj edhe më tutje, më shumë, në drejtim të programimit, apo a je në një moshë të caktuar, si shembull, ai ke 40-50 vjet, dhe ti na në rregull, deri moshën kaq, do kaloj me një pak të mirë, por e di se në cilën drejtim kërkuen do thotë aftësi tashme dhe një pjesë pasaj të kësaj paga investon të rinjit, do thotë i dërgojnë për këto shkolla, që ka në këto shkolla tani, unë një pak shumë tregu në Kosovës, janë ca organizatat e cilat mirin me shkollimin e drejtim të programimit, interesant, aty janë investon, aty i dërgojnë fëmijët, aty ku duhet me dërgua, që të janë të përgatitur për të ardhmen e këto. Po këto gjëra nuk kam nevojë më të tregua. Qëllimi im është ky, ha. E kemi statistikën dhe nga një statistikë po lind një biznes ide, një ide biznesi. Unë thjesht po do thot, ha, tani po ha për dikë është këtu, ha, e sheh rrugtimin tani edhe unë duhet më mënu herë ta vonë si të nxjerri. Unë para nga këto këshillat e mia, ha, dhe kjo është. Por ha, unë po mësoj mjaft për tregun dhe si di do shta nesër do në funksion një projekt të tillë si TAP-in. Projekt TAP. Mirë. Do thot, ja, kontabilistat i punësuam, në fakt, kanë qenë të punësuar, por janë ngritur pagat. Janë ngritur pagat për një vit dy. Ja. Tani, në me të pyetja për tjera drejtime, vetëm paska vetëm për kontabilista, paga më të larta, duhet me shiku, duhet me ulumtu qëfar firma është tjera ka që mirë me software. Me sigurit se duhet gjejmë. Dhe pak me u fut në këto farë. Futesh në përshkrimet të IT-së, a? Qka duhet me ditë për me punu në IT? E kështu më ra. Mirë.